Lidhemi tani me Artur Bibe, gazetarin ton që ndodhet në frontin e luftës mes Izraelit dhe Hezbollahut. Artur, ku ndodhesh saktësisht dhe çfarë po ndodh aty? Po, përshëndet, Doris, ndodhemi në fshatin Safed, është një zonë në veriun e Izraelit. Ndodhemi pikërisht në një vend ku pak më herët Hezbollahu lëshoi rreth 120 raketa, të tjera sot 150 kishte lëshuar dje. Për fat të keq, njëra prej raketave u devijua nga aerodrom, por u godit, u rrëzua pikërisht në këtë banesë shkon pas, duke qartë Doris shenjat e raketës ku ka hyrë në murin e banesës. Dhe në vazhdim ka shpërthyer brenda saj. Për fat të mirë, banorët e familjes, është një familje refugjatësh nga Ukraina, të mbritur këtu nga lufta, më njëherë pas luftës në Ukrainë, duke se i ndoqi pra lufta Doris. Për fat të mirë, banorët e shtëpisë sapo kishin dalë, sepse dëgjuan sirenat e alarmit dhe ishin drejtuar vendstrehimeve. Ishte fat i madh, thanë ata që në shpëtuan. Gjithsesi, komplet banesa është shkatruar dhe ka dëm edhe dy banesa të tjera rreth saj. Ndërkohë vazhdojnë operacionet luftarake këtu në zonën e veriut të Izraelit. Ka sulme her pasershme nga Hezbollahu dhe kundërpërgjigje nga Izraelit. Pak më herë tani u godit me artileri zona e brenda Libanit, dëgjoheshin prej këtu topat izraelit që sulmonin objektiva, ende nuk dihet se çfarë janë ato. Gjithsesi, gjatë orëve në vazhdim do të shikojmë se çfarë është goditur dhe se ku do të përshkallëzojë situata, Doris. Artur Bibe, të falenderoj për raportimin tënd live nga Izraeli.